Procesi të rindërtimit pas tërmetit shkatërues të 26 nëntorit 2019 po i vjen fundi. Në gruaj ishte vetë kryeministri Rama, i cili shpërndau edhe çesat për banorët e lagjes më të re atje. Se jashtë është perfekt. Rreth 19 godina dhe 336 apartamente të tipologjisë së ndryshme janë gati për të bërë të banueshme për personat e mbetur të pastre, pothuajse 5 vite më parë. Ne kryesisht kemi 19 godina, të cilat kanë 336 nësi. Rama vuri theksin edhe të infrastruktura, që tashmë kjo lagje e re ka. Do të mbyllni ca pemë më shumë jus bashkisë tash. Po, ca pemë. Që të krijohet sikthie. Gojë betoni thjesht afaj. Gjatë shpërndarjes së çelësave të banesave, banorët përfitues nga programi i rindërtimit shprehen mirënjohjen e tyre. Faleminderit. Faleminderit. Ju jemi shumë njohës. Rrofshëm. Nuk e besoshit, po ja. Është shumë e bukur për ta besuar. Është shumë e bukur. Gjithashtu do të vijojnë punimet edhe në sheshe duke i kthyer ato në kënde për fëmijët, duke e bërë këtë lagje me kushtet më optimale, duke i dhuruar çdo familje një ambient më të mirë se sa i që kishin, por mbi të gjitha, me kosto falas thandër të tjera, kryeministri Rama. Për ju janë.